opal. Gjithë ditët e tjera vjen si sahat. Por sot jo. E po, çfarë e ka penguar vall? E po, përshëndetje Lulistri dhe Kanel Madanoz. Çfarë? Vërtet është? Tani po mendon se ç'është kjo mirëseardhje? E po, ajo mirëseardhje është e garantuar nga një poni që bëri një tepsi me kek Lulistri dhe Madanoz. Ky kombinim shumë i çuditshëm i shijeve ka tingëllim aq të keq sa edhe shijen. Prandaj erdha të të ofroj disa. E po, pas këtij inkuraj jemi shumë konkret dhe shqetësues, nuk po marr. Au, për pak aroma, kam një letër për ty, Rarity. E po, po një posës do të ta sjellte. Po pas i hëngra të kekun me kanelë Lulistri dhe Madanoz ju morën pak mend. Dhe me që po vija për këtu, vendosa të ta sjellja ty. Urdhëro. Shumë zonja për biznes, habitem që përdori bonusin e madh që fitoi duke bërë kostumet për turneun e Equestria të Safira Shores, që të hapte këtë dyqan të dytë. Nga ky reagim besoj se ju pëlqen dyqani. Është i mrekullueshëm. Ua, Rarity, kur është bërë puna, arrita kuptoj dhe më duket se i ke bërë thundrat cop. Nuk e di. S'më duket të vrara, por të pastra dhe të lëmuara dhe të buta. Pavarësisht thundrave të mia të pastra, lëmuara dhe të buta poni, e, po, në fakt kam punuar shumë. Në fakt, me gjithë atës do t'a kisha bërë do t'gati dyqanin për përurimin e madh pa ndihmën e menaxheres time të re Shales Kokfort. Nuk mund t'a besoj, Rarity, erdhen ponit e poni villit. Gogata! E dija se më duhej një menaxhere për karuselën e Kanterlotit dhe kur Kokforta më tregoi si vinë saj, pash se punonte në të gjitha dyqanet më të mira të Kanterlotit e punsova menjëherë. Pastaj bëra këtë plan, ose një modele siç themi në botën e modës, për karuselën e Kanterlotit, që dyqani Rarity sa ketë suksesin të garantuar, dhe ato dyer të mos mbyllen kurrën e kurrës. Wow, Kokforta, vëmendja jote ndaj detajeve është shumë breslënse. E kam kryer tashmë edhe pjesën e parë të modelit. Zbukurimi i dyqanit. Por pastaj e kishte radhën pjesa rëndësishme e modelit, marketingu tek mëzat. Me sa duket, të gjithë ponit këtu e pëlqejnë mbretërinë. Prandaj bëre një koleksion që ka për bazë elementin kryesor të Kanterlotit, vetëm kaq. Dhe ja që në Equestria kemi një princeshë të re fringo. Në të gjitha anketat që bëri Kokforta, ti ishe princesha më e dashur. Për rastësi një nga veshjet është e frymëzuar nga dritarja e kështjellës së Kanterlotit, që përkujton kurorëzimin tënd. E kam ngritur koleksionin tim të fundit në një nivel krejt të ri me rregullat e KDK të Raritis. Duke parë këtë vogëlushe, KDK do të thot karamele djegur me kanel. KDK do të thot kohë, dashuri dhe kulturë. Megjithse mendoj se kë fustan ka potencial, s'kam pasur kohë sa duhet për t'i dhënë dashurin që të bëhet kulturë. Por veshjet e tjera për mbrëmjen e sotme i përshtaten rregullorësime dhe janë gati për prezantim. Studimi imi të rregullt po ashtu tregoi se klientët që shohin një poni të famshme të veshur me to, duan që ta blejnë për veta të veshje. Këtë veshje të modelit e kam quajtur statusi i yllit. Pra, Xixa, ne po vristim mendjen nëse mund ta veshësh këtë sonte. Nëse të jesh princesh dhe ta veshësh atë fustanin ndihmon në ndonjë mënyrë dyqanin, atëherë them, vëri shenjën. U bë. Mirë, pra poni, le të përgatisim skenën. Q
që kur kam qenë poni i vogël, gjithnjë kam dashur të kisha një dyqan këtu në Kandrlo, të më pickoj një poni. E po, pas pak do të hap dyert e këtij dyqani. Gëzojmë që shihemi, mirë se erdhët, mirë se erdhët. O, sa e lumtur jam. Ajo kokforta ta zuri vendin, Rarity. O, jo, a ja prisi këmbët e lëmuara ponit? O, në rregull, hju. O, mendoj se e bëri pa dashje. Rarity, a je gati të nxjerrësh koleksionin? A është e sigurt se nuk do ta bëj vetë këtë? Po, sigurisht. Drithërima, a mund ta ndihmosh xhixën të vishet? O, po patjetër. Mëza dhe të nderuar poni. E po, unë jam stilisja dhe krijuesja Rarity. Dua t'ju uroj mirë se ardhjen sërish. Tek përurimi i madh i karuselit të Kantelotit, jam e gëzuar që keni ardhur të shihni koleksionin tim të ri nga ky qytet mbretëror. Rarity, unë jam... Përfaqësuesi revistës Cosmer. Jam shumë e nderuar që Cosmeri do të bëjë një artikull për hapjen e dyqanit tim. Kur Kokforta mori dhe tha se gjeti modelet e fundit më të mira, ne padyshim që erdhëm këtu. Më trego për koleksionin tënd më të fundit. Oh, në fakt quhet parada mbretërore e Raritis. Ha, vërtet mbretërore. Pjesa kryesore të qenit stiliste është gjetja e frymëzimit, dhe kjo ishte shumë e vështirë këtu në Kantelot. Ngado që shihja, ky qytet mbretëror më ngacmonte. Në fakt, e quaj frymëzim. Gjeniale, thjesht gjeniale. Kam ndinjur me orë tek pelgu i zambakëve në oborrin e kështjellës që frymëzon këtë veshje, mëzi i ujit. O, oh, sa luks! Kur pash çelestin që ngrinte diellin çdo mëngjes, në fakt më ndriçoi ditën. Kjo është fuqia e dritës. Fantastike. Dhe sigurisht luna që drejton hënën. E po, më vuri në gjumë. E kam quajtur për te i hënës. Atje, në fakt, unë kam shkuar. Dhe për finalen ton, kam diçka shumë speciale. I jam frymëzuar nga dritarja me xhamin e akull të krijuar për nder të princeshës Xixa. Këtë e quaj mbretëria e akullit. Sepse veshja është frymëzuar nga dritarja me xham akull e princeshës që mbretëron. E po, unë mendoj se mbretëria e akullit është emër i vështirë për të shpjeguar. Në veçanti për veshjen kryesore të koleksionit. Por në të vërtetë më pëlqen shumë. Mëza dhe të nderuar poni, unë Shala Kokfort ju prezantoj me kënaqësi veshjen finale të përurimit të madh të paradës mbretërore të Raritis. Fustani i princeshës! Ah, sukses! Oh, sa bukur! Shumë mirë! Gjithë ponit, ju lutem më ndiqni mua! Kështu mund të bëni porosi për fustanin e princeshës! Rarity, dua të jem poni i parë që të uron ty. Me fustanin e princeshës e garantove suksesin e karuselës e Kantelotit. E mahnitshme. Oh, sa bukur. Po, parada mbretërore e Rarityt ishte fantastike. Dhe gjithë ponit e pëlqyen fustanin e princeshës. Vë bast shalën që po. Tani Rarity ka 100 porosi për modelin kryesor. Çfarë? Po 100 porosi të gjitha një herëzi? Si pas modeli tim, gjoja e radhës është suksesi i fustanit kryesor. Pra ndaj unë nuk shoh asnjë problem. Një kek? E po, së pari, Kokforta, unë doja që të emërtoja vetë veshjen e fundit të koleksionit tim, jo ti. Studimi im tregon se emri mbretëria akullit ishte loj fjale shumë gatëruese edhe as pak tërhejse në të vërtet. E kuptoj idenë të ndë Kokforta, por duhet ta diskutonin para prurimit këtë gjë. Qëllimi im i vetëm është që karusela e Kantelotit të ketë shumë sukses. Prandaj e ndryshova emrin dhe prandaj mora gjithë porosit për veshjen e princeshës. Çfar? Po të marrësh porosi për 100 fustane në një ditë? Është shumë herët. A ti po
po thua që ne duhet t'i anullojmë porosit? Qfar? Jo, kokforta, jo. E dham fjallën dhe unë, në fakt, unë do të bëjmë të mirën për t'i dhënë çdo poni një fustan princeshe plot me KDK. Oh, faleminderit, Rarity, faleminderit. Oh, nuk më besohet, Rarity. A je i sigurt se nuk e do ndihmën e shoqeve për të bërë fustanet? Jo, kokforta. Këto porosi janë përgjegjësia ime. Dhe duhet i përmbajem planit që të dorëzoj çdo fustan princeshe dhe të zbatoj me kujdes rregullat e Raritys. The rules of Rarity, guaranteed quality, this I can assure. For each and every dress, I'm bound to give finesse with time, love, and couture. My favorite moment's when a pony sees it, that special gown that she just adores. That pony's now in style. My heart works so worthwhile. Oh yes, it makes my heart just soar. Just a parody, no dress here's unique. The panels all the same, each colored window pane. I fashion only makes me want to shriek. Oh, to create would give me elation, to feel once again some inspiration. Come on now, Rarity, give me some clarity. Time for your couture love to rule. The rules of Rarity, extra TLC, this feels more sublime. Soon now they will see how good these can be with a little extra shine. The rules of Rarity, guaranteed quality, all can see it's true. These new gems add such flair, their beauty can't compare. This old style suddenly gleams anew. Mos është klientja që ka porositur këtë fustan princeshe? Do të merrem unë me të. Ti vazhdo punën. Në fakt dua të shoh reagimin kur të shoh këtë fustan të veçantë. Nuk më besohet, Rarity. Shikoj gjithë porositë që nuk e mbaruar akoma. Edhe do të bësh një pushim tani? Po nga që i kam bërë disa ndryshime të bukura këtij fustani. Çfarë ke bër? Mirë, po çdo fustan princeshe duhet të jetë i njëjti. Po, e di. Por këto xhevahiret më tërhoqën edhe... Mirë, shko dhe shikoja reagimin. Përshëndetje, mirë se erdhe te karusela e kandërlotit. Jam shumë e gëzuar që po të paraqes fustanin tënd. Ura, një fustan princeshe, më në fund. Me si kam pritur ta vesh që kur pash princeshën Ziza të veshur tek për një minut. Pa prit pak, ka diçka ndryshe. E po, si artiste, vendosa t'i shtoj disa elemente të vogla. E po, unë, i pash këto gurë që ndriçoni në dritë. Në fakt, më tërhoqen. As janë të bukur dhe vërtet unik. Mirë, janë. Por nuk është ajo që porosita unë. Apo jo, zonjush? Jo, nuk janë. Dua me njëherë që fustani im të jetë pikërisht ai që veshi princesha Ziza. Më kuptove? Po, sigurisht. Of Rarity once stood for something, but now it feels just like some factory. Now every dress I make, with every flaw and mistake, oh how it makes my heart just break.
me Rarity. Ke bërë 200 fustane princeshe. Po, a nuk është spektakolare? Dhe kam një surpriz speciale për ty. Numri i fundit i revistës Cosmer sapo është shpërndar. Yllim më i ri në ngritje i kantrelotit? Edhe një orë brenda daljes revistës morëm 100 porosi të tjera për fustanin e princeshës. Modeli im është i përsosur. 100 fustane princeshe të tjera? Jam në kopertinën e revistës Cosmer. E po, kam dyqanin më të suksesshëm në kantrelot. Në fakt kam gjithçka që kam dashur. Por unë jam e mirë. Po si mund të ndihesh e mirë? Modeli im është i përsosur. Poni në kopertinën e Cosmerit, u bë. Ke veshje, emblem, fustani i princeshës, sukses. Unë nuk dua të bëj 100 fustane të tjera princeshe. E kam zgjidhje për këtë. Sillni linjën e montimit. Nuk do të qepësh më kurr. Çfar? Jo! Po! Pastaj karusela Canterlot nuk do të mbyllet kur. Dhe dyqani i Shal Kokfortes ka sukses! Çfar? Ndalo! Ky nuk është dyqani yt! Dhe nëse i till është suksesi në Canterlot, s'dua të kem lidhje me të! Ndalo! Tani, më bëj me njëherë fletushkat për mbylljen e biznesit. Do të mbyll karuselën e Canterlotit. Çfar? Jo! Nuk mund të shërari ti! Kam punuar shumë që të ketë sukses! Nuk mund të jem pjesë e një dyqani tjetër të dështuar! Oh, sa bukur që jeni! Gëzohem që dolët prapë këtu! Më duket se Kokforta s'po nxiton ta hap derën kësaj here. Mirë se erdhët tek uljet e mbylljes së dyqanit të karuselit të Canterlotit. Ej, a është me ulje ky fustan princeshe? Oh, jo, më fal, nuk prodhohet më fustani i princeshës, por ka plot fustane të bukura me ulje sot këtu. Wow, ky fustan përshtatet fikse me karakterin tim, zonjush. A mund ta provoj? Pa tjetër, dhoma e provës është aty mbrapa. Ky është fustani më i mrekullueshëm i të mrekullueshmëve. Unë, vetëm kur e shoh këtë, më ndriçohet tërë dita. Jam e bindur se do të ndriçohesh më tepër kur ta provosh. A e ke ende këtë fustanin frymëzues të numrit të ri të Cosmer? Oh, po, e kam. Ja ku e ke. Është i mrekullueshëm, duhet ta provoj. Wow, ky fustan më bën të ndihem si një princeshe vërtet. Dhe, ky fustan më bën mua të dukem si princesh. Kjo veshje është shumë e bukur, por bën totalisht kontrast me pigmentin e lëkurës time. Mbase do të pëlqente më tepër ky këtu. Është frymëzuar nga shatërvani i oborit të kështjellës Canterlot. E kam quajtur shatërvani i së vërtetës. Oh, këtë kam ndërruar gjithnjë. Oh, e po, atëherë do ta mbaroj dhe fustani është i yti. Po si e kisha harruar? E po, pikërisht kjo është ajo që kam ndërruar. My favorite moment is when a pony sees it. That special gown that she just adores. That pony's now in style. My heart looks over wild. Oh yes, it makes my heart just soar. Vëmendje gjithë ponit. Karusela Canterlot ju siguroj që nuk do të mbyllet. Po, këto gjërat janë ende me ulje, apo jo? Po, sigurisht. Oh, Rarity, më vjen shumë keq. U përqendrova tek ai fustan. Edhe pjesa tjetër e paradës mbretërore të Rarity se pagoj çmimin. Në fakt, edhe fustani princeshës. Sa më shumë qepja, aq më shumë çdo fustan e humb te kohën, dashurinë dhe kulturën. U bëj shëmtuar pa shkëlqim dhe i rëndomt. Mendoj se më në fund i kuptova rregullat e Rarities. Edhe do t'i përdor tek puna e ardhshme. Si më the, të lutem, rregullat e Raritis duhet të përdoren vetëm te karusela e Canterlotit dhe prandaj duhet të vazhdosh të menaxhosh dyqanin kur të jem në Ponyville. Ponyville? Po, do të vi në Canterlot me modele të reja dhe të takoj klientët. Por Ponyville do të ishte baza ime, ama. Kjo është lajmi i shkëlqyer, Rarity. Faleminderit. Edhe premtoj se do të bëj gjithçka sipas rregullave të tua. Vetëm këtë pres nga ti tani. O, zot i madh, ulje? A keni fustan princeshe? Jo!